Dhe? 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 Po, dhe, dhe është. Po, di one. O? N? N? Jot, jot, jë? Jë, jë. Cukë jehon? I, cukë ljerjan? Fë. Si filore. Fë, si filore. Si pife? Si pife. Si shkavër? I. Hajt. Hajt. Qe? Az, apo. Jo, është kështu. Jo, është i. Hajt, pita. Mi shkune e të mbaja. Hajt, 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 hajt. Hajt, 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 hajt. Hajt, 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 hajt.